Të dielën e sot me besimtarët ortodoks dëgjuan ungjillin që i udhëzon ata si të bëjnë një jetë të pëlqyeshme përpara Perëndisë. Mesazhi i ungjillit është shumë i rëndësishëm dhe i qartë. Kërkoni më parë mbretërinë e qijve dhe më pas të gjitha këto gjëra do t'ju shtohen. Krishti na porosi të mos shqetësohemi. Ai na kujton se Perëndia është Ati i dashur, i cili i di problemet dhe shqetësimet tona, madje më mirë se vetë ne. Krishti na porosi ta lëmë veten tonë në dorën e Perëndisë. Perëndia kujdeset për të gjithë krijesën dhe natyrën nëpërmjet përkujdesjes së tij hyjnore. Perëndia akoma më shumë përkujdeset për njeriu që është krijesa më supreme e krijuar, sipas imazhit dhe ngjashmërisë me të. Besimtarët ftohen t'i drejtohen Perëndisë me besim të plotë dhe t'i luten për problemet e përditshme, duke vepruar me kujdes e përgjegjshmëri. Shën Agustini thotë: "Na duhet të punojmë sikur gjithçka varet nga ne, por duhet të besojmë se gjithçka varet nga Perëndia." Mesazhi kryesor që të krishterët ortodoks morën sot është të besojnë veten e tyre në duart e Perëndisë, duke kërkuar më parë mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij, dhe Perëndia me dashurinë dhe dhëmshurinë e tij të pafund, të zgjidhet problemet e përditshme dhe të na dhurojë si shpërblim mbretërinë e qijeve.